Përshëndetje dashurmiq, takohemi së bashku me Pagjurën këtu në Report TV, ku këtë pasdite kemi shumë zhvillime. Për historinë që kemi trajtuar në këtë studio, persona të humbur, ku stafi i emisionit Pagjurën ka arritur në gjurmë të këtyre personave, këtyre pasaportave televizive që ne trajtojmë në këtë studio. Vetëm pas pak do t'japim lajme të mira, por fatkeqësisht do ta nisë të pasdite me një lajm të hidhur, një lajm i hidhur që erdhi mbrëmjen e dieshme nga qyteti Vlorës, ku 34 vjeçari Martin Seleni, që është trajtuar gjatë në këtë studio, u gjet i pajet dhe në deklaratën e policisë të uniformave blu të këtij qyteti është thënë se rreth orës 17:50 minuta në lagje 1 maj në Vlorë, në një banesë të braktisur, është gjetur një kufo me seksit mashkull gjysmë e dekompozuar. Nga kryerja paraprake në trupin e pajet nuk janë konstatuar shenja dhune apo dëmtime të tjera. Nisur nga verifikimet, policia ka arritur në identifikimin e kufomës që i përkiste pikërisht Martin Seleni, 34 vjeçari banues në Vlorë, i cili kishte humbur çdo kontakti me familjen mëngjesin e 4 majit, ishte nisur në punë dhe nuk ishte kthyer më. Dyshohet se vdekja ka ardhur si pasojë e konsumimit të lëndëve narkotike, por ende nuk dihet e vërteta. Unë do të lidhem në këtë momente me bashkëshorten e të ndjerit për t'i dhënë ngushëllime edhe nga stafi i emisionit Pagjurm. Na erdhi keq kur mësuam këtë lajm të hidhur për Martin Selenin, 34 vjeçari nga Vlora, i cili u largua nga shtëpia mëngjesin e 4 majit, u nis në punë, kishte pasur lidhje telefonike me gruan gjatë gjithë paraditën e 4 majit dhe më pas zhduket në mënyrë të papritur në qytetin e Vlorës dhe mësohet pas shumë ditëve sa i kishte ndruar jetë dhe dyshohet sipas policisë si pasoj konsumimi të lëndve narkotike. Në intervist që ne kemi pasur me bashkëshorten e të ndjerit, kishim mësuar faktin se Martin Seleni kishe qënë përdorus i lëndve narkotike për para shumë kohësh, për para 11 vitesh, për duke si një overdose i ka marrë atit jetën, në japim gushëllim me familje Seleni, pas i ka humbur nga kjo jetë, djalin 34 vjeçar Martin Selenin. E kuptojmë edhe bashkëshorten e Martin Selenit e ka të vështirë të flasin e një transmetim live, pasi përpara pak ditëve ajo ka humbur edhe fëmijën e saj, ka qenë 7 zënë në muajin e 5, ndërkohë që mbrëmjen e djeshme ka marrë lajmin e hidhur për bashkëshortin, i cili sot është përcjell edhe në banesën e fundit, ngushëllim me familje Seleni. Dhe të kaloj në një tjetër histori të dashurmiq, do të mbetem sërish në qytetin e Vlorës. Të premten e kaluar në studion ton u denoncua live historia e 32 vjeçares nga Vlora. Ajo quhet Jonilda Metaj, me profesion avokate, ishte larguar nga shtëpia mëngjesin e 12 majit dhe familjarët kërkuan ndihmë në emisionin Pagjurm. Njihuni me historinë dhe do lidhemi me familjarët pasi ka lajme të mira edhe për 32 vjeçaren Jonilda Metaj. Do të vazhdojmë me një histori urgjente, me 32 vjeçari Jonilda Metaj, rast që sapo është denoncuar në emisionin Pagjurm. Ajo ka humbur përpara 3 ditëve nga Vlora dhe kam një lidhje telefonike familjarin e saj. Përshëndetje. Përshëndetje. Flas me nënën e Jonildës? Po, me nënën e gocës. Atëherë të lutem, më trego çfarë ka ndodhur me vajzën tuaj. Po, vajza ime është ngritur në mëngjes. Po. Dhe në ora 7:30 ka ikur këm dhe diku aty ka hitur në një fugon dhe ka zbritur tek lavazho pa vajtur te alimxhelo. Ka probleme. Ka probleme me shëndetin mendor. Ka probleme me shëndetin mendor. Kush ua dha informacionin që vajza juaj kishte hipur në një furgon? Informacionin ai dha një të saktë edhe pam dhe kamerën. Çfarë kishte veshur momenti që është larguar nga shtëpia? Ma përshkro. Ka ikur, kishte veshur një palë, një streqe të zeza. Po. Të grisura, i kishte pak të grisura në këmbë të djathta, atë majt nuk maj më. Po. Ka një palë atlete gri dhe një bluzë leshi me kapuçë nga mbrapa, ngjyrë gri e zënë në zezë. Të dashumi që jemi në kërkim të Jonilda Metaj, ajo është 32 vjeç, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen për para 3 ditëve nga qyteti Vlorës. Jonilda ka pasur probleme me shëndetin mendor, ka dalë nga shtëpia dhe ka hipur në një furgon ku nuk dihet më pas adresa. Kush e një Jonilda Metaj? Kush ka informacion? Është i lutur të lidhet më njëherë me emisionin Pagjurm dashumiq, pasi kjo 32 vjeçare rezulton e humbur përpara 3 ditëve nga qyteti Vlorës dhe ka probleme me shëndetin mendor.
Kështu kishte humbur kontaktet kjo 32 vjeçare me familjarët e saj, Jonilda Meta, e cila kishte studiuar për drejtësi dhe ushtronte profesionin ishte avokate, por për shkak të depresionit kishte kohë që ishte mbyllur në shtëpi. Doli nga shtëpia mëngjesin e 12 maj dhe humbi zhollë kontakti me familjen, do lidhe me nënën e saj në këtë moment me zonjën Sherife Metaj, e cila e denoncoi live të premten e kaluar historinë e vajzës së saj dhe kërkoi ndihmë në televizionin Report TV tek emisioni Pa Gjurmë. Ku fal teleshikuzve, Jonilda Metaj u gjend, shëndoshe mirë, këtu në Tiran. U gjend pas ditën e së shtunës, këtu në Tiran, dhe është rikthyer në familje. Dhe kështu regjia do ta heqi edhe foton e Jonilda Metaj, kësaj 32 vjeçare, e cila kishte humbur kontaktet me familjen mëngjesin e 12 majit, por fal emisionit Pa Gjurmë në 16 maj, kjo ere u rikthye në shtëpi. E theksoi edhe një herë Jonilda Metaj me profesion avokate, për shkak të depresionit kishte disa muaj që ishte izoluar në shtëpinë e saj dhe mëngjesin e 12 majit ajo largohet në mënyrë të pavedishme dhe humb zhollë kontakti me familjen. Është gjetur në Tiranë, edhe një herë theksoi mbrëmjen e 16 majit. Nuk e di nëse e kam në një lidhje telefonike ndonjë prej familjes së Jonilda Metaj. Nuk e hapin telefonin, ndodhte edhe kështu, gjithsesi ne i mirë kuptojmë kur ka nevojë trokasin e emisionin Pa Gjurmë dhe kur e gjejnë familjarin, ndonjëherë nuk duan të bëhen dhe publike. Unë i mirë kuptoj, gjithsesi një falënderim për publikun, jo për stafin e emisionit Pa Gjurmë, pasi stafi i emisionit Pa Gjurmë e ka nisur këtë mision dhe çdo ditë punon në ambientet e Report TV, por për publikun, ata njerëz të cilët ndihmuan dhe dhanë informacione. Gjithsesi unë falenderoj publikun dhe gëzohem që familja Metaj më në fund arriti të gjejë vajzën e tyre Jonildan. Por do të kaloj në një tjetër histori. Dhe kam fjalën dashumiq për Anita Tafanin, nëna e një vajze 9 vjeçare që humbi kontaktet me familjarët e saj në prill të vitit 2015. Ajo ka 5 vite që rezulton e humbur për familjarët e saj. Në studio me mua ka qenë motra e cila ka rrëfyer gjithë historinë dhe ka kërkuar ndihmë për të gjetur motrën e saj për të mësuar rreth fatit të Anita Tafanit. Do të japim edhe një herë historinë e Anita Tafanit dhe rikthehemi në studio me shpresën që familjarët të na hapin këtë herë telefoni pasi kemi lajme të mira për Anita Tafanin. La pas një vajzë 5 vjeç dhe u zhduk pa lënë asnjë gjurmë në vitin 2015. Anita Tafani emigroi me bashkëshortin dhe vajzën drejt Gjermanisë në vitin 2012. Një vit më pas, ajo kthehet në Shqipëri për të qëndruar tek e motra e saj, Anila. Ndërsa i dha lajmin se ishte ndarë nga bashkëshorti me mirë kuptim, por pa i thënë arsyen. Vajza qëndroi me të atin në Gjermani. Familja u mundua ta mbante afër, e motra gjithashtu i fliste për të bijën që mos ta braktiste, por Anita dëshironte të ishte e pavarur. Më 21 dhjetor të vitit 2013, ajo largohet drejt Athinës së Greqisë duke braktisur edhe vajzën e saj. Kontaktet i kishte të rregullta me familjarët, duke i pohuar se ndante qira në shtëpisë me një shoqen e saj dhe se punonte duke pastruar shtëpi. Qëllimi i saj ishte të paguante një avokat për të bërë divorcin dhe për të marrë me vete vajzën. E çuditshme ishte telefonata e fundit me të motrën Anilën në prill të vitit 2015. Kur ajo i tha se numrin e saj e kishte shënuar në rripin e pantallonave, duke nënkuptuar se donte të ishte në kontakt me familjarët. Por pas këtij pohimi, 32 vjeçarja nuk bë më e gjallë. 3 vite pas nga zhdukja e Anitës, familja bëri denoncim në policinë e Tiranës, ku i vetmi informacion i verifikuar ishte data e kalimit të kufirit drejt tokës Helene. Sot, vajza e cila është 9 vjeç jeton me të atin në Tiranë, e ëma u nda me të në Gjermani që kur e bie ishte 3 vjeçe. E ndërsa letrat për divorc nuk u bën kurr, pasi Anita nuk u bë e gjallë. E vetmja shenjë dalluese është një djegur në dorën e majt. Një vajzë impulsive, dëshira e së cilës ishte pavarësia, ka sjell familjarët në studion e emisionit Pa Gjurmë për të mësuar diçka rreth fatit të saj, pasi ka në plot 5 vite me zemër të ngrirë. Kështu i ka humbur kontaktet Anita Tafani, kjo 32 vjeçare, me familjarët e saj përpara 5 viteve nga Athina e Greqisë. Dhe unë në këtë moment e kam në lidhje telefonike motrën e Anita Tafanit për të na i përcjellë ajo lajmet e mira. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Atëherë do na jepni ju lajmin e mirë që më në fund jeni rilidhur me motrën. Po, po. Kur ndodhi kjo telefonat? Kjo telefonat ndodhi gjatë mbasditën e ditës së shtunë. Po. Më ka telefonuar vetë personalisht Anita, duke më thënë që jam shëndoshë mirë, falë dhe më thënë në emisionin tuaj, duam që ju falenderojmë përzemërsisht,
për punën e palodhur që bëni. E dashur, të premten ne kemi të premten e kemi qenë në këtë studio, të dyja së bashku kemi rrëfyer historinë e motrës tuaj. Si ishte njoftuar Anita për emisionin që ju e kërkoni në këtë studio? Po, të njëjtën kemi qenë bashkë, të njëjtën. Po. Ndërkohë të shtunën pas 2 ditëve ajo ka reaguar dhe ju ka telefonuar pas 5 viteve dhe nuk janë pak 5 vite. Po, po, nuk janë pak 5 vite, mas 5 vitesh më ka telefonuar. Dhe kam qenë rrethanat e mia ashtu që nuk kam telefonuar dot, që të bëhej gjatë. Gjithsesi ne e mirë kuptoj. Nuk duam që ta shqetësojmë për asnjë lloj gjëje, që ta teprojmë, domethënë me asgjë. Thjesht ja lëm kohës çdo gjë. E rëndësishme është që ajo shëndoshë mirë dhe së shpejti do të jetë pranë nesh. Dhe më bëhet qefi që më në fund ju arritët të lidheshit me motrën tuaj, Anitën, që kishit 5 vite pa folur, nuk kishit asnjë kontakt. Ajo ishte njoftuar për emisionin pa gjurmë që kërkohej? Po, po, është njoftuar. Pra, në përmjet kanalit tonë në YouTube, ajo kishte parë emisionin? Emisionin tuaj, ajo më ka telefonuar, që është bërë publike rasti i saj. E sakt, dhe realisht nëse të kujtohet në fund të bisedës ditën e njëjtë, ju kam thënë pikërisht kush është mesazhi juaj, ndoshta motra mund të na ndjeki nëpërmjet kanalit tonë në YouTube. Dhe nuk është hera e parë realisht që në emisionin pa ngjyrë ndodh kështu, të humbrit për familjarë, se për vetën e tyre ata nuk janë të humbur. I shikojnë familjarë në këtë studio dhe reagojnë me njëherë. Kjo është forca e medias, kjo është forca e gazetarit. Patjetër. Jeton në Athinë, në Greqi? Po, po. Jeton në Athinë, në Greqi, është shëndoshë mirë. Po? Nuk është duam që ta ngacmojmë dhe të ja lëmë kohës gjithë shka. E qartë, e kuptoj. Nuk e dim në çfarë situate është dhe nuk i dim arsye pse ka qëndruar 5 vite pa kontaktuar me ju. Dhe ne nuk i dim saktësisht arsyet e kësaj gjëje. Po. Por ju ka premtuar se shumë shpejt do udhëtoj drejt Shqipërisë, të takohet me ju. Po, dhe shumë shpejt, sepse jemi penalizuar dhe nga mbyllja e kufive. E qartë. Dhe normalisht mund të nisemi dhe vetë direkt drejt Greqisë. Po me pjesën tjetër të familjes, si jeton jashtë kufive Shqipërisë, është lidhur Anita? Po, po, ka kontaktuar me gjithë familjarët. Kemi folur të gjithë. Dhe sinqerisht të gjithë me nënën, me vllajën, me motrat, me gjithë. Të gjithë jemi gëzuar ku morëm vesh lajmin që Anita më në fund ka reaguar. Mesazhi ka vajtur tek Anita, mesazhi shumë prekës që ju keni bërë te njëjtë në këtë studio dhe ajo menjëherë është lidhur me ju. Ndërkohë që edhe për vajzën ka pyetur, ajo është nëna e një vajze 9 vjeçare. Juve Odeta, për emisionin që drejtoni për stafin tuaj të palodhur. Nuk e di nëse ju si teze do mundeni të lidhni tashmë, keni një detyrë, një mision, të lidhni mbesën me motrën. Ah, pa tjetër, kjo është një përgjithësi tjetër e injam, por besoj që me mirë kuptim, me ja lëm kohës gjithë çka do rregullohet. E qartë, vajza është 9 vjeçe, normalisht nuk e kujton nën e saj, ka qenë fare e vogël kur Anita humbi kontaktet me ju, por unë uroj që shumë shpejt ajo të takoj edhe vajzën e saj. Tjetër. E dashur, ne kemi festuar kështu gjetjen e motrës tuaj me këtë tortë që unë të falenderoj nga zemra, me këtë tortë që ke sjell në ambientet e redaksisë, me logo të pa gjurëm dhe report të vë. Kështu e festuam. Të falenderoj nga zemra, kështu e festuam edhe ne. Ju bekov zoti, juve dhe familjet dhe gjithë njerëzit tuaj të dashur. Të falenderojmë edhe ne nga zemra pasi paraditën e sotme kështu festuam dhe ne gjetjen e Anitës me këtë torç që ju sollet në ambientet e Report TV. Të falenderoj. Faleminderit juve për gjithçka, përzemërsisht. Dhe uroj që mos ndaheni më asnjëherë. Faleminderit shumë. Të falenderoj. Gjithë të mirat. Dhe ndodhë që vinë edhe ëmbëlsira në redaksinë e emisionit pa gjurmë, ashtu si ndodhi me familjen Tafani, e cila solli një tort me logot e pa gjurmë dhe Report TV. Ju jemi të lumtur për këtë gjest që ata bën, dhe festuam të gjithë stafi për gjetjen e Anita Tafanit që
Një falënderim të madh është pikërisht për të gjithë emigrantët tanë që jetojnë në Greqi, të cilët bën të pamundrën të sillni informacione të sakta për Anita Tafanin dhe ta njoftonin atë në kohë reale, se familjarët e saj e kërkonin në emisionin pa gjurmë. Falënderoj nga zemra gjithë emigrantët tanë në Greqi dhe konkretisht ata që jetojnë në kryeqytet në Athinë që na ndihmuan. Dita e djeshme, dashur miq, u hap për të gjitha baret dhe restorantet që qëndronin të mbyllura më shumë se 2 muaj për shkak të kësaj pandemie që po kalon e gjithë bota. Dje dhe sot pronarët pritën klientët e tyre, por kafeja do të pihet ndryshe gjatë kësaj pandemie, por nuk e dim dhe pas pandemisë. Ndaj në këtë moment do të lidhem me kolegun tim Ermal Qorin, i cili ndodhet me pronarin një bari këtu në Tiranë, Dorian Çelën, për të mësuar se si ka qenë dita e djeshme, por edhe kjo e sotmja. Përshëndetje Ermal. Përshëndetje Odeta nga Izberishti. Ashtu sikur se theksuat edhe ju, në fakt u bë 2 ditë që janë hapur bar restorantet. Tani le të shpresojmë që të kemi mësuar pak nga ky stili i vjetër i mbushjes së kafeneve, por për të treguar më tepër si ka qenë ky rikthimi i barëve dhe restorante, un jam me Dorian Çelën, me pronarin e lokalit, ashtu sikur se that dhe ju në fillim. Dorian, përshëndetje. Përshëndetje. Si kalon, Arma? Mirë. Tani u rikthyet, si ishte ky rikthim për ju? Atëre si themi si një ditë e re, fillimi i parë, por domethënë është diçka që me masat strikte që janë në përshkak të epidemisë, më falni, ta largoj pak maskën sepse ke mundësi ta heqësh ndërkohë që flisti dhe për momentin. Ndërkohë keni një protokoll strikt që do ta ndiqni pas rikthimit. Po, atëherë protokolli është kjo që ne do të kemi, domethënë në hyrjet e lokalit do të kesh një dezinfektant për duart. Momentin që klienti duhet hyrë në lokal ka një dezinfektant për duart. Momentin që ulet në tavolinë, domethënë shërbehet me dezinfektant tavolina që ulet klienti dhe normalisht personali i pastaj shërben me pjesën e dorezës, mask në këtë aspekt, domethënë distanca në po stafi është po me dorezë dhe mask në shërbim të klientit. Po për sa i përket distancës, atë distanca nëpërmjet tavolina, në tavolina është 2.5 metra si me të ndryshe dhe klienti me klientin në kurris është 1.5 metra kurris në kurris. Mas këti rikëthimi, besoj tani normalisht me këto regullat që ju duhet ndishti, me këto protokoll, distancë tavolinash, ju pengon kjo në pun? Kam është të bjen si perceptohet kjo në Ok, duke patur parasysh edhe ne tani jemi këtu brenda në banak, kudo në ambientet e lokalit nuk lejohet shërbim dhe nuk lejohet ndëntja në ambientet e brendshme. Kudo ne kemi vetëm për shërbim jashtë ose merr dhe i domethënë vetë kafe dhe i e bareve dhe restorante. Ka domethënë penges për pjesën e punës sepse nuk mund jo çdo kush mund të pëlqej preferencën e pjesës jashtme, por është normale edhe brenda. Kudo, por gjithsesi kjo është shkaku i epidemisë, jemi të detyruar si ta. Po, Odeta, e vërtet, në fakt, tashmë duke mos lejuar që të klientët të jenë në ambient të brendshëm të lokalit, duke vendosur një protokoll që ata të kenë një distancë prej 2.5 metrash në tavolina nga tavolina, normalisht është e kuptueshme që duhet të ketë një rënje të xhiros për shkak se duhet të jetë një numër më i pak të klientësh në rast se portokalitë të ishin edhe më shumë. Por le të shpresojmë që kjo në vazhdim të jetë edhe në rritje, ndërsa Dorian na trego pak a shumë për orarin që është saktuar dhe këto 2 ditë para janë rikthyer njerëzit normalisht, kanë hequr dorë nga ajo preferenca e mbushjes së kafeve apo edhe është reflektuar pasa? Atëherë, pjesa e orarit është në lokalin hapim 6 të mëngjesit dhe mbyllim në 9 të darkës. Si që tha dhe kryeministri në pjesën e një ditë para se në u hap, domethënë që kishim caktuar datën e hapjes, kanë nxjerr lajmin diku në orën 6 mëngjesit se ne do të jemi deri në orën 9 të darkës, si thonë 21:00 të hapur. Por pjesa e klientelës prap, si thonë, jemi popull shqiptar, jemi pak shqiptarë dhe këtë pjesën e bareve dhe restoranteve nuk e kemi lënë si thonë pas dore, por prap ka, domethënë është si themi, mund të jetë janë ato 2 ditët e para që njerëzimi ka qenë gjithkohës i mbyllur dhe është do të dalin atë origjinën si thonë që të dalin të pi kafe apo të jetë diku i qetësuar i relaksuar nga ajo. Ka pasur fluks. Po, të 2 ditët e parë themi se është sikur nuk jemi mbyll fare. Pastaj se shohim domethënë si do zgjasin se normalisht këto janë 2 ditët e para, pastaj është një diçka se ne kjo tregon koha, do ne jemi si thonë në provë deri tani paktën deri 1 qershor, çu e mendoj unë. Sepse duke menduar që kemi kaluar shumë situata të vështira,
si qoftë unë si biznes, apo dhe qytetarët e tjerë që kanë qenë diku të punësuar, kanë pat një rrogë dhe në përmjet mos pagës apo paga luftës që kanë qenë këto pjesë, po prap, them, ditët e pare janë që kështu, pastaj do kemi një kurje. Po, përsa i përket pjesë pagës e luftës, me qenë se më dole pak në këtë pjesë, ju keni marrë në këtë drejtim, se normalisht ka qenë e vështirë për ju që t'jeni rreth 2 muaj apo 2-3 muaj e biznesi mbyllur, kështu që ka qenë nevojshme shumë marrja e pagës e luftës. Paga luftës kanë kaluar 2 paga luftës. Do më thënë, paktën unë edhe stafi im ja janë kompletuar me pagat e luftës, me 2 paga. Tani presim, si thonë, 1/3, por është në kohë, kemi kohë për ta diskutuar apo ta riflasim. Ermali, është reduktuar stafi në ambientet e këti lokali? Pagat e luftës. Ke patur një reduktim stafi për shkak të situatës, apo? Normal, se ishte diçka, si ta thash dhe pak më përpara për pjesën orare që ne mendoshim do ishin deri në 5 gjys. Dhe bën një lidhje me stafin gjithë dhe normalisht u reduktua pjesa stafit. Dhe tani siç më shef edhe këtu vetë që jam në pjesën e banakut për shkak sepse domethënë janë larguar. Jo se kam dash me i largu nga puna, po si ta thash dhe situata që është nuk dim, që jemi ta thash edhe pak më përpara që do të jemi diku deri pak kodë ose me një qeshor që nuk kemi në provë. Gjithon dhe kjo është ajo prova që ne duhet të bëjmë, një staf të reduktuar, dhe pas në qoftë dhe kemi një normalitet, në basë një qeshorit, normalisht stafi është i rikthyer sërish në punë. Ndërkohë përsa i përket orarit orës 21:00 të mbrëmjes, është mjaftueshëm kjo si mendon edhe si duket ecuria në vazhdim për ta mbrojtur? Është mjaftueshme. Mjaftueshme nuk është, sepse do duke menduar që gjithë njerëzimi del nga puna në orën 5:30-6 dhe tani orët e vona janë ato që në lokalet mbahen për konsum alkooli, për një jetë, si thonë, apo një kënaqësi më të madhe në pjesën e darkës. Normalisht sepse ke alkool, ke, si thonë, koktejlet janë shumë gjëra që ndodhen. Se në vazhdim në biznesin tuaj, por edhe në biznesin e tjera, si mendon se mund të jetë? Atëherë këtu te grandi ku jemi, tani nuk e dim se si mund t'jenë dhe pjesë të tjera, po të paktën ne jemi në ecurit mirë. Unë e shoh me një pozitivitet dhe kemi një optimizëm. Tani ne duhet të ruajmë ritmin që të mbajmë edhe klientët që kemi, duke brenda normës strikte të epidemisë, deri tani edhe klientët janë të kënaqur, me si pas reagimeve që më thot pjesa stafi, po prap ne përpiqemi të bëjmë tonë. Dorian, për ta mbyllur, se e din fakt që shumica e kanë pritur me padurim pjesën e hapjes së kafeve për të rikthyer, po ndoshta ai mesazh është për drejt për ta, për respektimin e masave që se ndoshta pa dashur ju penalizojnë edhe juve në rast se nuk i respektojnë. Atëherë për pjesën e masave dhe respektimin normalisht se duhet të jemi të ndërgjegjësuar si njerëz. Don tani kaluam, si i thonë, 2 muaj e pak mbyllur në shtëpi për këtë situatë. Tani ne duhet të mbrojmë vetë veten që, okej, si i thonë, paktën dorezat, mas do të jenë të domosdoshme. Kudom pjesa tjetër pastaj varet edhe çdo njeri e mban të arsyeshme për veten, kudom ne jemi bëjmë pjesën tonë. Të falenderoj shumë dhe suksese në vazhdim. Faleminderit dhe ju gjithë mirë. Ermal, ti vetë si ke qenë me një pronari të lokalit, shpresoj që Ermal, ti vetë si ke qenë me kafenet këto 2 ditë, i ke frekuentuar? Po. Më tepër më është dashur për shkak të punës, le të themi që i kam frekuentuar për këtë aspekt, por siç e theksova edhe në fillim, është një stil i vjetër i shqiptarëve këtu, kështu që do rikthehemi sërish në kafenet. Është e vërtetë, ditën e hënë bërite i pari në zyrë dhe na prisje të gjithë stafi në kafenen afër televizionit ton. Ju falenderoj për këtë lidhje direkte. Na kishte marr malli, duaj kjo. Na kishte marr malli për një kafene. Të falenderoj Ermal, dhe ka ardhur momenti dashur miq të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi sërish të bashkë në pjesën e dytë pasi të tjerë të humbur do trajtojmë këtë pasdite. Një histori e rrallë me një mesazh të fortë vjen këtë pasdite në emisionin Pa Gjurmë. Të dashur miq, Halim Hajdini është një 73 vjeçar që jeton në Rom të Italisë që për vitit 1998. Ai ka bërë një kërkesë në emisionin Pa Gjurmë, kërkon një person, një mik të vjetër prej shumë vitesh, për t'i kthyer një borxh që
i ka marë që në vitin 1998. Njihuni me këtë histori dhe do lidhemi live me Romën. Një histori e rrallë me një mesazh të fortë vjen sot në emisionin Pa Gjurmë, ku Halim Hajdini, 73 vjeçari i cili jeton në Romë të Italisë, tani që është në gjendje të mirë ekonomike, dëshiron të kthejë të mirën që dikush i bëri në vitin 1998, kur ai ndodhej në kushte të vështira. Gjithçka nisi më 16 qershor 1998, ku një grup njerëzish mes të cilëve ishte edhe Halim Hajdini, një 50 vjeçar asokohe nga Batosi, u nisën nga Vlora për në Brindisi me skaf. Në skaf njëri prej tyre kërkoi një çmçakës dhe Halimi ia dha, edhe pse ishte i fundit që kishte. Këtë gjest që ai bëri, personi tjetër identiteti i tij cilit nuk dihet, e vlerësoi shumë dhe e vetmja gjë që Halimi mban mend janë fjalët e atij personi. Ne malësorët nuk e marrim të fundit, një shprehje që vërteton se ai ishte nga Veriu. Zbritën nga skafi dhe 5 nga grupi vendosën të lëviznin me një taksi. Halimi i harxhoi paratë që kishte duke paguar taksistin, por atyre i duhej që të merrnin edhe trenin për të arritur në destinacion, në Romë. Pikërisht në momentin kur fatorina i trenit i afrohet Halimit për t'i marrë pagesën e biletës, shfaqet dikush që ja pagon atë, duke e shpëtuar Halimin pasi ai nuk e kishte shumën dhe në këtë mënyrë do përballej me policinë, të cilët mund ta kthenin përsëri natë. Ky dikush ishte pikërisht personi që Halimi kishte dhënë çmçakezën në skaf. Halimi e falenderoi dhe i kërkoi emrin ose numrin e telefonit, pasi do mundohej që një ditë t'ia shpërblente këtë të mirë që i kishte bërë. Ky person nuk pranoi ta zbulonte identitetin e tij, madje i tha se ishin të larë, pasi me anë të gjesit që Halimi kishte bërë në skaf, ai e kishte njohur mirë se çfarë njeriu ishte. Ky është kontakti i fundit mes të dyve, pasi në atë moment vjen policia dhe 50 vjeçari futet në tualet për t'u fshehur. Më pas zbret në destinacionin e tij në Romë, ku është vendosur me familjen e tij dhe me fëmijët që për 22 vitesh. Atë çfarë ka ndodhur në vitin 1998, Halimi e quan si një augur i cili i ka sjell vetëm të mira në jetë. Dëshira e madhe për të takuar personin që e ndihmoi, e ka sjell sot Halimin në studion ton, pikërisht për t'i shprehur mirënjohjen dhe për t'i shpërblyer të mirën. Dhe do të lidhem në këtë momente me zotin Halim Hajdini dhe përshëndes. Përshëndetje zoti Hajdini. Përshëndetje. Keni bërë një kërkesë në emisionin Pa Gjurmë dhe padyshim e morëm përsipër për ta bërë këtë histori, pasi historia juaj dhe gesti që ju dëshironi të bëni jep një mesazh shumë të fortë për gjithë shoqërinë shqiptare. Unë po e përcjell të mesazh për motivi se si të më vitet tikin edhe më kujtojnë të gjitha ato të kaluar. Unë në vitin 1998 nga problemet ekonomike aty ku banoja në Shqipëri, po, mora skafin edhe unë isha drejt Italisë. Pra në vitin 1998 unë ishte me skaf nga Vlora drejt Italisë, ilegalisht, kuptohet. Me 16 qershor të 1998-s, po, unë isha me skaf. Dhe kur ka marrë aty në Otranto, një person më kërkoi një diçka. Sa vjeç keni që në atë kohë, kur unë ishte drejt Italisë? Në atë kohë kam qenë 50 vjeç. 50 vjeç, po? Edhe kur kemi ardhur, kemi dalë në Brindisi, kemi hipur taksis 5 persona, unë kam hipur në vendin e parë të taksis dhe 4 ishim mbrapa. Dhe na çoi taksia deri tek treni në ora 6:30 të mëngjesit, mos gaboj. Po. Aty presi tre bileta, 48.000 lira. Po, me thënë drejtën, unë nuk dija fare se si ishin as gjuhë, as gjuhë, edhe si që prej bileta, në 28.000 lira, unë 50.000 lira kisha tërë në gjepë, se në thanë që nuk ben më shumë nga 50.000 bileta, 50.000 lira bileta. Okej, kur erdi puna që hipëm në treneve, duhet pritë aty të trenin, në thotë njeri neve, largoni, thot, mos të rrinë të tërë, si që rrinë shqiptarë, pa që po e fenë se. Po? Edhe u largohëm në vetë.
Mbasi u largomën e kur hipëm në tren, në për dyhet e trenit, u takova, po me ta shokisha në taksi. Aty, në të drejtën, nuk dija ula në sedile e trenit, filloj ditë e treni, nuk e dija unë, erdi faturina, më kërkoj biljetën, biljetën më thamboj. Po biljetën unë e kuptoja, si e foli biljetën e i. I edhe ashtë biljetën unë, e shë pa a i, ishte me gjobë. Edhe kim, i thëmë, me thotë mua i, sinjorë, do të ke për të pagosh gjobën. I thash, u shikoja kështë që habitu, se nuk dija të blisi, a zhërë dhe gjeje. Po? Një person, mrapa me e, po shqiptar, edhe thota i, sa e shë gjoba, ka që thota i, italisht. Dakor të thota i, se i pagoj unë. Në kohën që i tha i pagoj unë, unë ngella kështë që arbitrë dhe këthej kokën mrapa, mrapa se dhe stime të treni. Këthej kokën mrapa dhe shikoj kështë me sekonda, edhe i thash, shumë falim dhe i thash rëdi, por problemi është ashtë një, unë s'kam lik të t'jap, i thash atia. A i pagoj gjobën duaj, po? Pagoj gjobën time, a i po këtishe dhe për pagoj gjobën e t'je, se ne ishim të 5 veta që këshim i, po këshim të njëta bileta këshim. E qartë, pra gjobën e ka paguar një nga këta 5 persona që ju dhëtuat me taksi? Bravo. Po? Unë e shikoj këte si me sekonda dhe nuk e mbaj me fare. Tani unë shpresoj se këj person duhet baloj në Itali. Në Itali? Gjatë mbarimit të biljetas, që preu t'ime në dhe preu të t'ime, edhe unë prakë nuk po më bante vendi, se ndjeva një knajsi shumë të madhe, një që të mund të... A i mi prujti gjitha këto të mirët, unë pësot, për kohë që unë, kam 22 vjetë, e djejë shpirtërisht, si kur më ka falo me jetër. Zotja Hajdini, kur do? Ju jeni në të lidhje Skype nga Roma, për të gjetur këtë person që realisht e keni takuar vetëm njerë në jetën tuaj, në vitin 1998, keni udhëtuar bashk me skaf nga Vlora drejt Italis, më pas keni kapu një taksi. Si zbritëm nga skafin, edhe nga shëqirona të shëqirosi, kapëm taksin, i binte a i taksit, shëqirosi rënjat. Keni qënë 5 persona, ju kërkoni vetëm një prej këtyre, po personat e tjerë, i kujtoni, nga ishin me origjinë? Shiko, problemi se në momentin njëri me ndonë shumë gjerë, si përfundim, nuk e arrinë dhe kërën kohëti me ndonë. Kur unë, kur a i preu biletën time edhe mbas 5 minuta që unë i thash atia dhe a i më ka thënë një përgjigje mua që më vrau edhe ndi vetë shpirtri që a i nuk do të që ne të flisim Shqip. Se për ishim e italian dhe aty të nga të gjoni. Edhe më tha mua, më sforë më tha mua se s'pri shpon, gjopën që ta pagova unë, dhe edhe ti du ta pagoje, më tha mua. Po ti që në vendin. I thash dhe gjohën, po të isha në situatë i që jam unë, dhe të që pagohër edhe 1 milion për të që më bërë ati, thash, nuk më ke pagohër këto blerë, thash, këto blerë, që së mund të atregojë se sa lek. E kuptoj, a i pagohër atë gjobë është një shumë e vogël, por ju shpëtoj nga policia italiane. Dhe falë ative primi, ju tashmë jeni pajisur me letra, me dokumentat të regullta dhe jetoni me familjen tuaj në Itali. Komplet, kjo ishë ajo që më kanë gjenu tani, sa e kje me ndoje dhe gjukoj, të mire kje kam për shemëll e kam në aji person. Edhe doje kje, edhe po të, aji si shduke do t'jetë të në Itali. Aji mi qopë se, ashtu, jepë t'ja për shnumëri dhe që më marin telefon që t'i them, ku jesë edhe mund të vidhe të takojësim, qopë se është këtu, zona Roma, ose edhe ku do, mund të bëj një sakrificë që të vidhe të takojë, vidhe të fejë. Edhe si përbundim, i themë në ti, si ka mundësi të është ma bere këtë nderi, thash në dhe. Në tha mua, shiko, tha, unë të bere nderi, thash e ti ma bere më parë nderi mua, tha. Thash, unë së kam bere në njërë kushe ti, thash, unë së të njofë ti, thash. Jo, tha, të njofë, unë së kushe, tha. Vetëm ka që më betë, kur mas pak jeli policia dhe u largome, nuk u takohë me, kur kam zbitu këtu të treni
termini të stacionit treni brenda në Rom. Aty u takova me një person që kishe qenë emigrant në Greqi edhe vinte këtu në Itali, kishë një rinë e ti në zonë e Romës edhe aji. Edhe mora telefon në vendrin të tim unë, më përgjith, a i mitë në telefon dhe nuk i përgjith, po me skep në telefonit tim, a i miku ti nuk i përgjith, edhe unë i thema tia, tani në jep dhe këtu i thashu, tani hajde me mua, ti thashu, se mirë i vendri me makini, thashu, do marja, hajde me mua, rrim ati të shupa imes, po të thashu, edhe kur do gjeblije i, se ma se eshte pun, thash, ti mos rrit, tu hajde me mua, i thashu, dhe jo, më dha moj, ty farim dhe, më dha moj, se edhe unë, tha, i, do vit me moj, tha, mas pak, tha, se nuk të thashu, i thashu, të ngele të qepi, thashu, diki, se po, rrejt, edhe mua ndërgjegja tani, thashu, se derisa qenë të dy, thashu, po, po, se kishë problemet tjera, se kishë shumë policie dhe rrugëshin e të prehekta. E qartë. I thashu, këti, hajde me mua, dhe të lërgoj, mi t'i i ha mbuk në shpi, thashu, edhe pësëndaj, thashu, e marim, në vjen aty personi, jo, më dha, ma shumë falim. Çfarë moshe kishte në vitin 1998 ky person? Që të mundohemi të zbulojmë disa detaje. Dim që është nga veriu i Shqipërisë, mund të jetojë në Itali, por moshën, prafërsisht çfarë moshe ka patur ose sa vjeç duhet jetë sot prafërsisht? Ai prafërsisht në atë moshë duhet të ketë rreth të 30-ta. Shumë pak, më kujtohet si memorie se ne natën kemi hipur në skap. Po. Edhe gjatë hipjes ati në Vlorë që hipëm nuk u pam, ne durëm si me rronjën e natës edhe kemi zbitur në dytë natës të në Tranta, aty pasë në e bera të nderi në unë aty ja dhe a i ma qëti një nderë shumë të madhë, mase s'kjera i nga jo që i bera unë faktikisht. Sot a i njët i e dikute 55 vjeç? A i atere rrëdhë unë isha 50, kurse a i atere mund të cjerë dhe 30, 28, 30 maksimumi. Po pra, dhe sot në 2020-ën me prafërsisht ky person që ne kërkojmë që nuk i dima se emrin as mbi emrin, mund t'jeti ku 50, 55 vjeç. Po, vetëm këtë di unë, se a i nuk ma dha emrin mua, se unë mund të mbaje emrin e ti për shumë moment, që ose do më tosh mua e me qujnë Bilal. E kuptonë? Ose me qujnë Zekë. Mund të mbaja me më, edhe mund të të tëshu. Po së më dhe asë, nëmër të e se bile, unë i këtëta e nëmër të repë. Dhe a i si me sa shqipo e kuptova unë, a i si ku ki dinde i të alishtë. Zoti Ajdini, nëse ky person, rastësisht mund të ndjekë emisionin Pa Gjurmë dhe i kujtojt kjo histori, që ka udhëtuar me ty drejt Italisë, kush është mesazhi që do t'i jepje? Mesazhi im është shumë i lartë, në kuptimin që e ndjekë shpirtërisht, hajë mua më dhoj nga një, më ka shpëtuar, si kur kam qenë mes detit, edhe më kanë zhe nga detit, më shpëtojtë më dha jetëm. A kuptohen, dhe me në që të jeshtë një situatë të tilë, si që isha unë ato kora, dhe ja unë e ndjekë vetës edhe si, e ndjekë vetës si me sjetë, këshu që nuk para, jam për e kuptoj qartë. Pas shumë vitesh, pas afro 23 vitesh, ti do të gjesh të person dhe ti thuash një faleminderit dhe ti kthesh në mënyrë simbolike ato borx të vogël. Nuk është problemi borxhu, ja kthej dhe fishin. Nuk është problemi borxhu. Është problemi zemra që pati ai. Është zemra që pati ai, unë këtë dua që jetë ti filani të themë, vetëm ka të themë, ti pull dorën me fjallë më ushtashu, ti pull dorën dhe nuk të vlerësoj dorë të themë. Nuk të vetëm ka, jam unë të drejtë, edhe vetëm të atakojë. Zote Ajdini, unë uroj që gazetarët e emisionit Pa Gjurmë të arrin të identifikojnë këtë person, por ndoshta këtë person mund të ndjekë emisionin Pa Gjurmë, të kujtojt e gjithë këtë histori dhe të lidhet me redaksin tonë, dhe pse jo, shumë shpejt të bëjmë një surprizë dhe të themi që ky është ai person që keni udhëtuar së bashku. Uroj që shumë shpejt të arrinë në gjurmët e ti. Unë në qovë se do arrinë në gjurmët e ti, them që ai po qenit, nuk më mërë mendat të gjëtjetë Shqipëria, ai do të jetë këtu në Italinë, faktikisht.
Ndiqemi fatmirësisht edhe në Itali. Ju nga Italia na keni ndjekur dhe u lidhët me ne. Urdhëro? Ne ndiqemi, emisioni pa gjurmë ndiqet edhe në Itali, ashtu siç na ndiqni dhe ju. Ja hapur televizorin e matan nuk kanë hapur, ja nuk. Të falenderoj. Të falenderoj zoti Ajdini që të pata në këtë lidhje Skype, do mbetemi në kontakt me shpresën që shumë shpejt japim lajme të mira. Po që të vjetë e voja për numër e telefonit tim. Pa tjetër, detaje do t'i flasim pas kuintave, pa tjetër, të falenderoj. Ok, shumë falenderit dhe shëllau të kopshim sa më shpejt. E uroj dhe unë me gjithë zemër. Të ndije dhe unë një gëzim të matim, një ndjerë të matim nga me këtë personë. Të falenderoj dhe unë të falenderoj zoti Ajdini që të pata në këtë lidhje Skype dhe më vjen mirë. Që ka shqiptarë të tillë të dashurmish që një borx simbolik të vjetër duan t'ja rikthejnë dhe të thonë një faleminderi njerëzve që u kanë bërë mirë përpara shumë viteve, vite të vështira për Shqipërinë. Flasim për vitin 1998 ku shqiptarët në atë kohë ende në mënyrë ilegale nëpërmjet skafeve, në mënyrë ilegale udhëtonin drejt Italisë dhe ndihmonin njëri tjetrin në vështirësi mos i kapte policia italiane, siç është dhe historia e Halim Ajdini, i cili prej 23 vitesh jeton tashmë në Rom i paisur me letra me dokumenta të rregullta. Ka ardhë momenti të ndjekim pak këshillat e biznesit sërish dhe do rikthehemi bashkë në pjesën e fundit, pasi të flasim për Taulan Carën, një ri i cili ka humbur kontaktet me familjen nga Saranda. Vazhdoni të na ndiqni pasi kemi nevojë për ndihmën tuaj. Katër korrik ishte dalinjen ai. Dhe me 8 korrike kisha unë, po e gjithë mund bëte surpriza. Edhe me 7 korrike që të hikte e, më thot mu, më thot toj mami, thot, ti thot të më premtove për dhurat, edhe nuk më bleve dhurat, thot, po dhe unë po jam këtu dhe të bëj dhurat ti. Po si zdo jesh, i thash unë, së do të 7, nese 8, zdo jesh për një dit, a ju li kokën edhe hiku. Taulan Cara u zhduk papritur nga Saranda, nuk arinti të pinte kafe në mëngjesit me vëllanet i Gentin, pasi la porosin dhe shkoj tek berberi. Më tha duhet darlinjen të mirë, morëm dhe djalin në telefon, që kam djalin të janë me familje. Erdi djali sun erdi me datë 4, erdi me datë 5. Shkuem një fratet italikus, i blejmë dele, i batëm dhe darlinjen, ashtu si kur e do të ej, e plecuem dëshirat. Në etëm 3 ditë bashkë me djalin, me familje, me datë 7, që atë në mjes, edhe më thotë mu do ikin Sarandë. Djalit ku nda me djalin, i kështë thonë që ju më të shketë qethem. Shketë qeti flokët, ti kështë thonë prosit kafet. Edhe djali atje nëjtë me shpresa, se homos vjen. Kjo vones shqetsoj vëllain i cili shkoj të këberberi për të pyetur. Kuj fundit i komunikoj se Taulanti ishte takuar me dy djem të cilët po e prisnin jashtë. Kështë thonë dhe unë t'i shova kur i pasha të djem t'jashtë. Po kur hiku, djali me gjithë bashkë me ata i kështë në fut kratë, oto njënë këte njënë këte, si shok më një fjellë, jo se kishin në shërë në i gjënë bashkë. Genti telefonon të vëllan, por Taulanti e kishte lënë në shtëpi telefonin. Nga ana tjetër u përgjigj babai, i cili i konfirmon se i vëllai nuk ndodhej në shtëpi. Dukej se Taulanti nuk e kishte planifikuar zhdukjen e tij, pasi ditën që doli nga banesa, kishte të veshur një pal shapka, një pal pantallona të shkurtra edhe kanatiere. Duke menduar se largimi i tij ishte i përkohshëm, edhe se në një sezon veror në zhegun e fillim korrikut, aq më tepër në Sarand, familja mendoi se Taulanti ishte larguar drejt plazhit. I vëllai Genti u kthye në shtëpi, por askush nuk i kushtoi rëndësi vonesës. Nuk i njihnin shokët e Taulantit, pasi ai nuk fliste kurrë për personat me të cilët shoqërohej. Pak para se të humbiste gjurmët, Taulanti kishte emigruar po atë vit drejt Greqisë për të punuar ku kishte qëndruar vetëm 2 muaj. Po që ai gjithmonë bote surprizën, fjalë hikte edhe di herë tjera që hiku pa na thënë. Kur hikte në Greqi merrte në telefon që jam në Greqi. Ai kishte pohuar nënës se nëse do të kishte fatin për t'u larguar, nuk do të kthehej më. Po himi cili ka ngritur një pikë pyetje të madhe, mbi arsyet që mund të ketë patur i riu nga dibra për të zhdukur gjurmët. Unë do doja të bëja një mesazh për të shtrenjtin, vëllain tim Taulan, që ka aq vite që as nuk e shikojmë dhe as nuk i djem ma zërin, dhe nuk e dim as se si është tani në një pamje në kaq shumë kohë, mund të kenë ndryshuar. Megjithatë, unë do doja të i thosha që në kaq shumë vite asgjë nuk ka ndryshuar në zemrat tona, ne e duam, e ndjejmë pranë,
në çdo aspekt, në çdo hap që hedhim dhe në çdo fest që ne festojmë, atë kemi të parin në mendjen dhe në zemrën tonë. Ishte shumë e mërzitur. Thotë pse me mamin as kemi shtëpi, pse s'kemi në makinë si gjithë shok, pse motrat e mia janë të varfra. Edhe do të si e si ti bëhet lumtura. Kishte shumë sedër me fjalë, do të tjetë me shokët. Taulant, kurike, mua më le shumë të vogël dhe mua më ka marrë mali shumë për ty. Uroj që ti të jesh mirë, të dëgjojmë zërin e mirë. Prandaj do të lutesha të të bëjë një telefonat si për ne ashtu edhe për prindrit që janë kryesorët. Të dëgjojmë zërin e mirë, të dëgjojmë që je mirë dhe të na kthesh sa më shpejt. Kukurike na le të vogla, po tani jemi të martuar, kemi kryer familjet tona, ke plot nipër dhe mbesa që pyesin, shikojnë fotografitë edhe thonë, mami, kush është ky? Unë ju kam folur gjithmonë për ty. Ju kam thënë që je larg, që punon. Po të vërtetë nuk e dim. Uroj që ti jesh ashtu siç kam menduar unë. Fëmia i dyti familjes Dibrane, Taulanti ka një vëlla dhe tri motra. Familia Cara u transferua drejt qytetit bregdetar të Sarandës në vitin 2004. Kjo është historia e Taulant Carës, dashumish, ky 33 vjeçar që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 7 korrik të vitit 2007. Kanë kaluar plot 13 vite dhe familja nuk ka asnjë informacion për Taulant Carën. Me mua në studio është Anila Cara Kunata. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit, më gjithë ju. Për shkak të kësaj situate, ne nuk i kemi familjarët e Taulantit, ata banojnë dhe jetojnë në qytetin e Sarandës, ne pas pak do të lidhemi me babain e Taulantit, me zotin Osman Cara, por jeni ju. Po. Që përfaqësoni familjen Cara në këtë studio. Po, jam Kunata e madhe. Jeni Kunata po, e Taulantit. Po, e Taulant Carës, po. Çfarë ka ndodhur në 7 korrik? Jo, ai ka pa diklindin me 4 korrik. Po? Edhe ne ishim në Tiranë. Edhe ai do të ta festote të bëmi këtë grumë. Thotë ta festesh këtë diklindin, do ta bëjmë të madhe. Edhe të gjithë familjarët e tij. Gjithë familjarët, po. Po? Vllajë, vllajë edhe motrat e nana aktore, edhe ne ishim në Tiranë. Edhe tha, i tha, gjen tha Eduard, ne, jo tha, sun vi me datë 4, por me datë 5 do vin. I tha, burrin. Po. Edhe na me datë 4, s'kena shku me datë 5, kena hika. Ti e kena festu me të madhe, na ka prit, kishim ble mirë, berë dhe gjitha e ban. Pra, në 5 korrik, ta Ulanti festoj ditëlindjen e ti. Po. Dhe ju dhëtoni nga Tirana për të shkuar në Sarandë. Po. Me datë 6, me datë 7, pastaj dolëm me gjithë burrin tim, tupi kafe dhe di. Taulanti edhe gjende të pikave në orën 7 në gjesi dolin të di. Edhe ki shkojnë në bandje të prej thojat e këtu, i thamë, a s'ka problem, thamë, se prej thojat? Jo, i thamë, s'ka asë një gjanë, asë një problem, sa s'ka. Edhe dolin të pikave, prit 1, 2, 3, 4 shkë ora, ne a i së s'ke e fare. Pra, ju keni dalë së bashku, ju, bashkëshorti dhe Taulanti? Jo, vetëm burri me... Pra, dy vlezri dolën për... Dy vlezri të pi kafe, vetë dy vlezri. Po, për të konsumuar një kafe në qytetin e Sarandës. Në qytetin e Sarandës. Si humbin me njëri tjetrin? Pra, i ka humbur brënda në qytetin e Sarandës. Po, a i ka thonë, ti shko pi kafe, mund të shkët qethen pasaj dhe vit pi kafe. Ki s'ka shku ma, fare. Dhe kështu humbin kontaktet? Që të kanë humbin kontaktet? Me veri ku do vinte të priste flokët, e kontaktuat, shkuat? Shkuam atje, edhe i tha, i tha, këm pa mi adi shok, i kanë dale, kanë prit ke porta. Ka shlaf edhe një që tu ka qenë kontakti me Taulantin që ka humbur. Pra kanë qenë dy persona që e kanë pritur te Berberi, ke Berberi, do shlarguar me ta. Me ta, edhe mos kanë asnjë sim. Asnjë informacion? Jo, jo, asnjë informacion, prej ditës së sot, jo. Kanë kaluar shumë vite, në këto 13 vite, ju si familjar, keni mësuar ndonjë informacion? Jo, në thashëm rrishëm me shpresa, dhe vinë sot, dhe vinë esë, e një një vitë, hënë, di, hënë, tre, me shpresa kene nëjnë gjithë jetën, që 13 vjetë që ka bo Taulantin e kene nëjnë me shpresa. Që dëske e një ditë mund të kthehet. Mund të kthehet. Tani, fati, shala, zoti, madhë. Ju si familjarë, qëfar dyshoni? Zdi, më se gjënë, se s'ka pas kontakte me shoke, me këshungë, nuk ka qenë shfash asë njerë, mes një, vitë rritë si më qelun. Po dy personat që e prisnin, tek Berberi. Nuk e njofim farë, nuk ka pas kontakte me shoka, jasë një, burin po. Qëfar ju ka komunikuar Berberi? Pra këta dy persona që e prisin një jashtë, a kanë komunikuar me Taulantin?
Jo, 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 nuk kanë kun... Me bërhafër bërberit jo, vetëm një ashtë. Pra, i nuk ka mundur dot të mësoj nga kjo biset, që ka ndodhur mes Taulanti dhe dy personave të tjerë? Asnjë gjë s'ka. Ju asnjëherë nuk zbuluat identitetin e këture dy personave se kush ishin? Jo, nuk... Asnjëherë? Asnjëherë. Ndërkohë që gazetaret e mia do të bëjnë gati një lidhje telefonike me babain e të humbrit, Taulantit. Kontakte me të di shokët e vet. Nuk i mësua se kush ishin. Jo, se kush janë jo. Se s'ka pas janë marrë me shoka i ati, a i vetëm punë, shpi, nuk dilë të asë lokale, s'ka pas janë marrë me lokale. Pra, si pas jush, a i nuk i ka njohur ata persona? A i ndoshta, ne jo. Ju jo? Ne jo, a i ndoshta i ka njohur, se pa qanë para... Ato, mëna ati viti ka qanë në Greqi të punuar, ka pa t'hik me kështu në skaf, si thëmi ne. Po, në mënyrë ilegale. Po, hiku, në një një muja sa, erdi dhe më... Si erdi, hiku dhe më në skarë. Ju dyshoni se e mund t'jetë njësur sërish dretë Greqis? Se dim se ku. Vetëm se ka hik. Asë një gjanë s'dim tjetë. Keni festuar ditë lindje, në datën 5, keni ndëtyru bashke dhe në datën 6. Po. Ju ka komunikuar ta Ulandi se dëshiron të t'ikte sërish dretë Greqis? Jo, jo, asë një gjanë s'një sen. Qëfar ka thënë ato ditë? Asë një gjanë s'një sen. Ku një sen s'ka qënë? Vecë në rritës i mbilu, vecë i gërke shabë ka të burit tim, a i tim i dhanë thasë më duhen. Ka shku me një palë pantolat shkurta, një kanë atjere me rjetë, edhe një palë shabë ka të bardhe, pas shërtu ka dalë. Asë telefonin, telefonin i latin, të avullin, bële i morë, a i konata, a vogël, i ashoj. Shoshoj atje, thasë, s'ka e karikim. T'japim telefonin, me vete, se... E qartë. A i nuk e mojë telefonin, ka lënë të avullin. Pra, mënyrën se si ju po e përshkroni historinë që se si keni humbur kontaktet me Taulantin, a i nuk është larguar në mënyrë të vullnetshme. Jo, nuk ka dashur vetë largohet. Jo, jo. Ka dashur vetë hiket, nësë... Ndërkohë familjarët kanë bërë denoncim në polici? Jo, nuk e lëm, se thëmë, nga që hiku në Greqi herën e parë, edhe thëmë, se t'ja prishin punojit pak, nëse s'kishin, mishin di pleshte, tre gozat, kishte e martu, kishte familjen e vetë, edhe i thëmë, ta shije pak të njët në kitë, punojit ki. Qëfar moshe kishte emigruar Taulanti për herët parë drejt shtetit grek? Sa, 17-18 vjeç ka qënë? 17-18 vjeç, i vogël. 19 vjeç më ka qënë, ma shumë, nuk ka qënë. Në qëfar vëndit të Greqis ishte vendosur, ku punon të? Në Athinë duket. Në Athinë, në kryeqytet? Po, Shatim duket. Se nuk e di bashkëmirë Shavini, vetëm se aty në Greqi ka qënë. Po personat që kishte emigruar drejt Greqis, i ka njohur familjarët? Jo, ne jo. A i ndoshta e njëftë Taulantit, për ne jo. Ju jo? Jo, jo, në shokët e këti asë një. Asë njerë nuk i mësuat kush ishin shokët e Taulantit? Jo, asë njerë. Ndërkohë, regjia le të më njoftoj nëse e kam zotin Osman në një lidhje telefonike, babain e të humbrit, i cili mund të japi më shumë detaje rreth kësaj historie. Dhe regjia vazhdon të nxjerrë fotot e Taulant Carës. Dashur miq, jemi në kërkim të 33 vjeçarit Taulant Cara. Vendlindja e tij është Dibër, por ka qenë banues në jug të Shqipërisë, në qytetin e Sarandës. Ai ka humbur çdo kontakti me familjen në 7 korrik të vitit 2007 nga qyteti i Sarandës. Ka kaluar plot 13 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Kush ka informacion, kush e njeh Taulant Carën, është i lutur të lidhet me emisionin Pa Gjurmë. Kemi dy numra në dispozicion të dashur miqi, një numër fiks dhe një numër celular, por mund ta shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Taulanti ka qenë vetëm 20 vjeç kur humbi kontaktet me familjen, sot i bie të jetë plot 33 vjeç, pra kanë kaluar 13 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. E kam në lidhje telefonike babain e Taulant Carës, zotin Osman Cara, dhe e përshëndes. Përshëndetje zoti Osman. Përshëndetje. Vetëm do ta ulësh zërin e televizorit dhe më dëgjon nëpërmjet telefonit që mos humbasim shumë kohë televizive. Po. Po, pa tjetër. Zoti Osman, më tregoni konkretisht, çfarë ka ndodhur në datën 7 korrik, ditë që edhe djali juaj humbi çdo kontakti me ju? Po, në 7 korrik, djali im kishte ditëlindjen, e bën me 6, edhe me 7 korrik doli nga shtëpia për Saran 12 bashkë, me gjithë gendin. Po. Edhe atje pastaj, shku në Saran, telefoni nuk e mori me vete, e la në shpi, di vlezit, edhe nuk ishim kontakt me to. Ati në Saran du nda bashkë me vlajt, me gendi nuk nda në atje, a i tu pi kafe, në kafe, ta u janë pika kurke me dedi për të qetur. Zoti Osman, a i telefoni nuk e ka marrë me vete, ka qenë një rastësi apo në mënyrë të qëllimshme? Jo,
Ai e pat njoftuar me mamane e ti, pat folja, ai pat sa që kam një... Më kanë rrua programi. Kisha një mendim tjetër, me fjallu për shkuar për një rrug tjetër, edhe i kështë thonë që unë më kanë rrua programi, më kanë rrua plani. A i ka folu me nënë e ti që donë dhe të shkonë dhe sërish drejtë Greqis? Ka folu me nënë e ti, por nuk jo me adres, veç i ka thonë më kanë rrua plani. Edhe nuk e di, nuk i ka thonë as Greqia, as Italia, as i gjë. Edhe kjo kishtë ditine me datën 8. Po. Me 7 doli në mëngjes e i thot kjo, thot mirë, thot unë. Ti ta festova, thot ditinjen, thot po mua me datën 8, thot qa dëmë bjesh si djallë. Po. I thot kjo, thot po, thot, i thot dhja i taulandi, thot po qesh këtu, po t'jem këtu, thot dhe t'a bje diçka. Një dhurat. Pra, a i e kalën të kuptohet në familje se do largohej? Me një fjallë në la në dishim, në dishim pikpitje që e kishe një emision, një rrugë për të bëraj. Po se ku vajti, pa adres, nuk në la sa adres, ase ku dhe shkoj, ase me ka do iki. Nuk u dha detaje? Jo, ase detaje, në dha vetëm dollën di djemë, di vlesin Sarandë dhe unë darë në atje Sarandë, unë mora agentin telefon, agentin thotë, unë jam shputur me ta, thotë, se usha tu pi kafe shke ke beberi, shke gjeti e ke... Nuk e gjeti... Edhe, kjo ishte ajo e gjitha. Çfarë ka ndodhur te berberi? Pasi... Ke berberi e kanë pritur di shok. Shkova pita, unë e pite edhe gendi. Po? Ke berberi ka vajtua ka pitur, i ka thënë që ishte sheshuar me di veta, djali u qesë, doli, e pritin ke porta ato di veta tjerë, di shok, edhe ati është ndarja. Gendi e kërkoj, djali e kërkoj, nuk e gjeti, më dha për gjemu, më babi tha, nuk e di ku është. Tha po mos u mërzit, tha se janë plasht, tha mos ka shkuar në plasht, mos u mërzit, tha mos i të vijin. Vere, po. Edhe me ka që lamë, edhe. Berberi, kishte mundur dot të kupton dhe qofte edhe nga xhamat që komunikimi që ka bërë djali juaj me këta dy persona, pra njihesh apo nuk njihej? Jo, ka që një takim i rastësishëm, apo këta dy persona kishin lënë një takim? Nuk kemi asnjë lloj komunikimi me ato, asnjë gjë. Ka dha detaje djali, se djali ishte i mbillur, çdo gjë që e bënte të mbillur, nuk e bënte të hapur për shkak se do të tregonte se do bëj këtë, do bëj atë. E qartë. Ai bëi mbante gjërat në zemër, nuk i shfaqte. Pra Taulandi nuk priste shumë hapur me ju. As me ju si baba, as me nënën e tij. Jo, nuk hapi fare, vetëm nënës i ka thënë kështu mamas që po të jem këtu. Po. Mi fjallë në lanë një dishim që ajë do ikte, edhe iku, me datën 7 doli su këthije ma. Tete ka pas vjerë. A i ka dalë vetëm me një palë pantalona të shkurtra, me një bluze, me një palë shapka, mënyrën se si ka dalë, nuk të lë të dyshosh që është larguar në mënyrë të vullnetshme. A i ka dalë me dëshirë, hangë me pimë të natën, ka dalë me kanatjere, ka dalë me roba banjo. E qartë. A i ka pasu para me veta atë ditë kur ka dalë nga shpia? Nuk e di të genjej për atë, s'di gja se ne i kishim vetëm Taulandi, ne i kishim leket atje. Nuk i bëshim logarit ato, se më tha mu bine një rrath, më tha mu babi tha ka një zoshpije, tha më duhet të lek. Shko babi tha shë, meri se lek ne për ti punojmë, ne s'kemi punim tjetër tani. Ne s'at kemi mundësi për ju dhe punojmë, leket i ka atje, ne nuk bëshim logarit lekesh. E kupto, jo, por ditë që doli, a ka pasur në një shumë parash me vete? Nëse ne dyshojmë sa i ka udhëtuar drejt Greqisë me skaf në mënyrë ilegale, si që kishtë udhëtuar një vit për para se të humbiste, mendoj që më këtë pasur një shumë parash me vete. Ajë ta të regjoj unë diska, se hiku për ratë të parë në Greqi, edhe unë isha se murë, nuk me të regjoj gjë, edhe morim telefon. Morim telefon, babi tha kam qëtë një punë në një fshatë Delvinës. Sa për një tre ditë sa nuk mundet të vinë. I thash, unë trego ku jeti se të vje dhe babi atje. Jo, sa ti tha rri qëtë, sa se unë të maj punë të këthehe. I bate surpriza më një fjallë. E kuptoj, ndërkohë që ndosht e janë në Delvin, a i ishte në Greqi. I thash, unë thash, po minë, thash, me thuaj fshatin ti ku jeti, thash, se të vje babi të gjatë atje. Nuk të punoj, vetëm të të rinë bashkë. Nuk me gjendë do të sa se vetë kur do unë të kapi telefon, sa se telefonin, sa nuk ka valja ti ku si të më kapi ti. E qartë. Edhe mirë, edhe kjo vazhdoj. Pas 3 ditës, pas taj ditën e 3, në orën 4 mas ditës, më ka bërë telefon. Babi tha, ati ku jam unë, thash nuk e di, ti thash jenë Delvin. Jo, babi tha, atë pun që e kisha më dorë, tha unë e Marova.
Unë të një sa kam arritë në Greqi. Jam kjo pronari, sa do fleson të nese vazhdoj punën. Mosë më mërzitën, sa mu. Pse se më tregove, sa mu. Nuk të tregove, si dhe shatë mërzitë, babi, sa. Unë atë bëna surprizë, ta. Edhe qëndërë e ati e aji, qëndërë e ati tre muaj, e ati prapë, shkoj për prapë me komordale, bleu një ashtu komordale në Sarand, ja futi e shkoj në Greqi nga Samili, doli në Kërfush. E kuptoj, rruga që zite për të dhutuar drejt shtetit Greka, që e vështirë besoj. Ndoshta, pyetja që të bëj është pak e vështirë dhe për mua, por pas datës 7 korrik të vitit 2007, a ka në një skaf që mund t'jetë mbytur në atë zonë, keni bërë verifikime, keni pyetur në polici? Jo, nuk ka pas përmbitja si gjatë, ka dalë me komordare, ka bleni komordare në Sarand, ka shkuar në Samin. Jo, flasë për datën 7 korrik, të vitit 2007, jo, dine jo, që a i humbi, kontaktet me ju. Jo, nuk ka patur asni gjë, asni pasoj. Ju jeni interesuar edhe ditët më pas. Nuk ka patur asni gjë, asni skafa. E qartë. Nuk ka patur asni përmbitja asni gjë, hiq. Ka qënë qetë, si që asë qëtë. Ka pasur konflikte djali juaj, ndoshta ju të gjitha informacione nuk mund t'i keni sa i nuk ka treguar në shtëpi, por në një detaj që mund në ndimosh edhe ne. Po, djali im ka patur, s'ka patur asë një dhoj konflikti, se nuk ishte i shërrit asë i gjës. A i punoj dhe vetëm do të punoj, që të heqin një jetë. Pastaj pasoja nga unë nuk ka patur si prinder, se në unë si prinder kam lanë rukë të hapur, nuk ka patur asë një pasoj, asë një gjak. Marje, asë i asë mëri, nuk imi patru asë i gjënë në si familje. Por a kishtë arsye djali juaj të rinjte ka gjatë pa folur me ju, nësa i është ndoshe mirë dhe mund të ndodhe të dikur? Odeta, djali im nuk ka pas asë i arsye, vetëm se ka qënë njëri mbilur, nuk shfaqi, i matën e zemënaj, programet e tia, kishtë programin e vetë, a e bëte planin edhe do ikte. Me fjatë pana njoftuar neve, nuk kishtë një gjë që bëte biset familare që dëshke këtu dëshke atje. Zoti Osman, ju veç farë dyshoni se mund të këtë ndodhur me fatin e djali tuaj? Unë me fatin e djali tim nuk di ishte thomë, 13 vite janë këto, rri me shpresa, di plesht i vjetë e kemi ngellë këtu, rri me shpresa vdese fundin, tani me shpresa kam jetuar dhe tani nuk e di, djali nuk e di se qa situata shka kaluar, nuk e di se probleme ka kaluar. Edhe nuk e di që më gjenje situatat në dhe ta i tani po tjetë. Ne shpesat i kemi ke juni, edhe zoti në dorë, edhe juve. Nëse a i në ndjek, është shëndosh e mirë, kush është mesajji që do t'i bësh nga studio emisionit pa gjurëm? Mesajji im si prindër ashtë ki. Vetëm të jetë shëndoshe mirë, të shikoj jetën e tia, ne duham vetëm një gjatë, një gjëmë zërit, në thot, alo, babi jam mirë, let jetë ku tjetë, shikoj jetën e tia, ne imi të gëzuar. Ne duham vetëm të jetë gjatë, të gjëmë zërit. Zoti Osman, falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike, sa po kjo situatë të stabilizohet për shkak të pandemisë që po kalon gjithë bota, pa tjetër do të jemi bashkë në të studio për të kërkuar rreth fatit të Taulant Carës, të djalit tuaj, dhe uroj dhe shpresoj, pse jo, që këtë pas ditën e të marim informacionet e para. Të falenderoj. Falenderoj nga ju si staf, edhe si gazetar, edhe të gjithë ku dërë si tjeni. Ju falenderoj. U falenderoj, u kam shumë për zemër, nga ju i kemi shpesat tani. Ju falenderoj, Zoti Osman. Regjia le të japi dhe njerë pasaportën televizive të Taulant Carës. Da shumish, jemi në kërkim të Taulant Carës, një 33 vjeçar me origjinë nga Dibra, por banues në qytetin e Sarandës, humbi zhvilloi kontakti me familje në datën 7 korrik të vitit 2007 nga qyteti i Sarandës. Ka qenë me vllajin e tij duke konsumuar një kafe në qytetin e Sarandës, janë ndarë të dy kur Taulanti e shpreu se do shkonte te berberi. Dy persona e kanë pritur dhe nuk dihet më pas çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Jeni duke parë foton e ti, kjo është Taulant Cara Dashumish, ka qenë 20 vjetë shkrumbi kontaktet me familjen, sot është plot 33 vjetë që dhe kanë kaluar 13 vite dhe familja nuk ka si informacion. Kushe nje Taulant Carën, kushe ka parë, kushe nje këtë histori, apo dhe nëse vetë Taulant Cara është duke në ndjekur, është i lutur të lidhet me emisionin pa gjurëm pas janë familjarët që përkërkojnë të dinë rreth fatit të ti. Dhe nuk janë pak, janë 13 vite që nuk asë një gjurën për Taulant Carën. Kemi dy numra në dispozicion të dashurmishi, numër fix dhe i numër celular, por mund në shkuarni dhe në faqen tonë Facebookut, pa gjurëm report të vë.
Dhe kush është mesazhi juaj? Me mesazhin tuaj do ta mbyllani Anila pasi ju keni vite që keni shkuar në familjen Cara dhe keni rritur në një farë mënyrë Taulantin. Jeni nusja më e madhe kësaj familje. Po, nusja më e madhe jam edhe e kam pas jo kunat, po si vlla. Ka qenë as i hutur as i gëzuar për mua. Nuk kena prish, nuk ka pas qenë kështu i shfaqur për çdo gjë. Ne si thotë edhe vjerrim, vetë duam të jetë shëndoshemi kudo që në Amerikë kudo të jetë. Vetë pak në thotë jam shëndoshë mirë edhe as një gjë, një telefonat dua. Ne shikoj, shikoj jetën në vetë kudo që të jetë. Desh me familje, ndesh edhe vetëm me qan, vetë shikoj jetën e vet. Dhe uroj Anila që të marrim lajme të mira për Taulantin dhe të jetë shëndoshë mira afër. Të falenderoj. Falenderoj që të pata këtë pasdite dhe kështu dashumish kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite. Bashkë do të takohemi sërish me pagjurme të tjera histori që trajtojmë të studio. Bashkë natën e mirë.